O me kallzu sa më ka ra i hall sot që mos i rafsh as hasmit, edhe kur nuk e du me e pa këtë lloj sprove në jetë. Më kanë përplas grun, bashkë me fëmin që lind për i muj, janë në spital të Lezhës. Normal shkova atje u ziva u bona se depresion dhe ankth e stresi pa mos në raft. Po tani aksident mund t'i ndodhi çdo kujt se nuk është njeri që do me bë aksident, a kupton? Se edhe unë mund të bëj aksident nesër, është gjë që ndodh pa dashje. Po e kam me këta doktorat e spitalit Lezhës, që kanë marrë lek me manipulu letrat, për mos me i bo s'ka gjë. Gruaja ime është me barrel, është në spital në gjendje të rëndë bashkë me fëmin. E kanë shkuar atje, kanë thënë s'kan gjë, janë tu i bë letrat, kështu që ku di gjon çka kanë pagu, janë lidhje me siguracionet e me këto. Ngjoni këtu ere doktor ti që ke pa, nanë e motër, deri në fund ka me ndjek kat. E nuk ke met, ato lek që ke marrë nuk i hati. A more vesh, në djersë time. Do ta marrë Denizo, do t'ja bëjmë letrat tunë Tiranë tani. Po në gjo doktor, kur s'ke me?